Ministrisë së Industrisë dhe Ndërtimit, e cila mbështet këtë program në gjithë rrugtimin e tij. Dhe në fakt, këtë program në gjithë rrugtimin e tij, në gjithë ngjyrat e tij, mund ta ndiqni jo vetëm në ekranin e Vision Plus, në primet tona, çdo të hënë të premte, apo në përmbledhje ditore nga e hëna në të premte në orën 17, por po ashtu në dy kanalet e dedikuara të platformës String, në Ferma VIP 1 dhe në Ferma VIP 2. Si dhe në rrjetet tona sociale dhe në kanalin ton zyrtar të YouTube-it. Jemi gati me njerë të lidhemi me fermerët, sepse kemi mbërritur në atë pikën kulminante ku më duhet që të bëj komunikimin e televotimit. Lidhemi me arenan. Fermerë, kemi mbërritur në pikën që më duhet ju komunikoj vendimin e publikut sa i përket televotimit të ditës së hënë, cilin e mi presim tani, mi presim zarfin, nga Leksim. Faleminderit. Ju e dini që publiku ju vëzhgon gjatë gjithë kohës dhe simpatia që krijon kundrejt gjithë secilit prej jush përkthehet në vota. Fermer, përmes televotimit, të hapur që prej të hënës mbrëma, publiku ka përcaktuar si dy më pak të televotuarit. Florin. Dhe Valerin. Ju e dini tani më duhet ngrieni, shkoni pranë besit, të merrni kohën tuaj për t'u bërë gati, nëse është e nevojshme. Dhe të bëheni gati për përballjen. Atë fjor është. Po besim. Pa kështu si. Duhet ta kesh lexuar. Si na ndav Zoti më hajër kjo. Por fat të keq Armina nuk e kam lexuar gabim, është shumë e qartë. Si e zeza në të barë shkruar Flori dhe Valeri. Wow. Në rasin a daftë dhe të hajër, po gjithsesi. Avolina mbetet për jashtë të papunë. Bëhemi gati. Do duhet kohë që të bëheni gati për sfidën, apo jo? Kështu që diskutimin e kalojmë këtu në studio. Ndërkohë që të çunat marrin kohën e tyre për të bërë gati për të çuar para në sfidën, unë do doja një koment nga opinionistët. Keli, në këtë pikë të lojës, një përballje titanësh le ta quaj mes fermerëve tan, të intereson ti shohësh më shumë në një sfidë fizike, në një sfidë intelekti apo informacioni, njohurish. Pa dyshim do doja të shihja në një sfidë fizike sepse janë të dy shumë të fortë. Por nuk e di nëse Flori është në gjendje me dëmtimin që ka të përballojë një sfidë fizike, por kam përshtypjen se do ta. Në qoftë se do jepe një gjë të tillë, do i shkonte deri në fund, do jepte gjithçka. Sa i përket tani që do të korrigjoj pak, sa i përket gjendjes si fizike, është në gjendje shumë të mirë, kemi komunikuar me fizioterapistin dhe është shumë i gatshëm që të përballet me çfarë do lloj sfide. Jo, me që pashë këtë javë ka pasur probleme, domethënë të këtij. Po, po është në rregull, është e superuar. Ndërsa publiku do derbi. Do të shohë një përballje të vërtetë dhe ky do të jetë një është një çift me të vërtet spektakolar, shumë i nevojshëm për fermën, në sensin e sfidës fizike, si pas mendimit tim. Po, më falë, mendova se mbarove. Më falë, ndjes Keli. Jo, do më jam gjithë sy e vesh për të parë se si do shkoj fundi, dhe jam, tani jam edhe, kam i këshëri shumë të madhe për të parë se si do të shkoj kjo mbrëmje deri në fund. Ka shumë surpriza. Po, edhe në këtë rastin konkret, domun. Nuk e di. Sonila. Okej. Dy natyra krejtësisht të ndryshme. Nuk e di sepse e kaloj gjithmonë tek ti këtë analizën sa i përket diferencave që kanë karakteret. Ndoshta përmbledhja që ti bën është aq interesante sa që unë në nën vetjen time drejtohem me njerëz të ti. Po përvoja jetësore, ndoshta edhe lloj profesionit që më është dashur të njoh shumë njerëz dhe shumë personalitete. Për mua është pak absurde.
do me thënë, dalja e, shiko, po e lëmë një anë sfidën fizike që do t'jetë në fund, unë e kam thënë, kështu është formati, është shumë forme pa drejt që t'jetë një loj sfide, qëfar do t'jetë inteligencë, fizika, apo që do t'i përjashtoj, do t'kisha dashur që kishte një formë tjetër eliminimi, por që ky është formati do t'a respektojmë. Ndërsa dalja e të dyve, është pak absurde dhe po përpiqem të hy në mentalitetin e atyre që kanë votuar. Sepse Flori dhe Valeri, pavarësisht përplasjes jashtëzakonisht shumë të fortë fillestare, arritën të gjendin, domethënë Flori arriti të gjendet të pozicionojë në mënyrë tillë ta merrte më me sportivitet Valerin. Valeri arriti të ndërtonte një lloj provokimi aq sa mbante Flori, pra në një farmasi ja gjetën anën njëri tjetrit dhe ishin në një shkëmbim shumë interesant. Nuk e kuptoj dot pse publiku ka vendosur t'i votojë më pak. Këtë kam gjithmonë më të vështirë për ta kuptuar. Por ndoshta sepse Ferma, për shkak edhe të formulës së saj, tashmë që ka dhe këtë urën drejt Aramerasit për të rikthyer, ndoshta kërkon të shkund në këtë rast Florin, pra të shkund Florin nga kjo situatë, duke e dërguar ndoshta në Arameras, në psikologjinë e publikut tani, dhe për të kthyer të bërë një lloj spektakli tjetër. Por prandaj thashëm Sonila jam shumë kurioz ta shoh se si shkon deri në fund. Pikërisht, pra. Sepse Aramerasin nuk mund ta marrim dot mirë qen. Nuk është të thënë që do iki patjetër në Aramera. Atëherë, që të sqarojmë diçka për Aramerasin, nëse Valeri rezulton humbës i kësaj sfide, shkon në shtëpi sepse ka të zauruar mundsinë Aramerasit. Po unë thash për Florin. Pra, Flori shkon, okay, nëse humb Valeri, okay, po unë po mendoj tani për publikun që ka votuar për Florin ose më mirë, vota si ka qenë, më pak i votuari apo kë dëshironi të shpëtoni? Kë dëshironi të shpëtoni? Unë personalisht kam një teori tjetër. Unë mendoj që këta të dy, duke qënë që gjatë gjithë kohës kanë qënë në këtë lojën bashkë, unë mendoj që fansat e Valerit, mendoj që kanë votuar që të jetë Flori më pak i votuari, pra Valeri më shumë i votuar, dhe fansat e Florit kanë votuar që, do më thënë, këta të dy... Po pyetja nuk ka qënë këtë dëshironi të nxirrni, këtë dëshironi të shpëtoni. Prandaj nuk bëhet ky arsye tim dot, sepse është këtë doni të shpëtoni, çfarëdo që të kenë bërë ata, vota shkojnë. Po, unë kam përshtypjen tani se nuk e di kush është më i votuar ose më e votuara. Asu pra, nuk e di. Por kam përshtypjen se fakti që Çiljeta ka qenë kryefermere, po. mund të ketë prish gjitha ekuilibrat. Domethënë sepse Çiljeta mund të ketë marrë një shumicë shumë të madhe votash. Si kryefermere. Po. Dhe diferenca mes Florit dhe Valerit mund të jetë shumë e ulët, por pavarësisht kësaj, në hierarkinë e gjërave, për shembull ti nuk arrin dot të kuptosh. Për shembull, një lojtare si Ximena që ka hyrë më vonë, pavarësisht se mund të pëlqejë shumë nga publiku, por përgjithsisht ata që hyn më vonë nuk arrin do të akumulojnë vota preference. Por unë mendoj që ose ndoshta është një lloj e kanë pasur të sigurt Florin ndoshta. E kanë të mirëqenë, pra dhe Flori dhe Valeri kanë qenë të mirëqenë që janë aty dhe nuk është se kanë votuar. Pra, kjo duhet këtë qënë paka shumë ajo që ka bërë. Po, mundohemi që të bëjmë një pauzë, sepse është pak e vështirë edhe për neve që të dalim në një përfundim përsa i përket këti zhvillimi që kanë. Por, prandaj është e bukur Ferma dhe prandaj janë të bukur realitit, sepse në këtë rast, jo vetëm që u shkundën lojtarët, por u shkundë edhe publiku, për të kuptuar mënyrën se sa shumë ka në dorë ata për të mbajtur një lojtar ose jo në një fermer ose jo në... Susi, po shkon kjo punë, unë po bëjt tifo tani të fitoj Valeri, që Florit shkoj në Arameras. Në Arameras. Edhe aty është po publiku që vendos nëse Florit. Dakor, po ka shumë shanse që Florit të rikthehet. Shiko, ka një gjë. Nëse vota do të ishte cili është më pak i preferuari juaj, atëherë këtu do ndryshonte diskutimi ynë dhe do hynte arsyetimi i Arminës së lloj. Por në momentin që ti vendos Florin ke lojtar të fort, ke lojtarë të shtyllë që nëse ti ja bën votimin, doni ta ktheni apo jo, unë këtu mendoj që nuk ka dyshim. Të dy unë i shoh deri në fund të kësaj historie. Domethënë tani unë nuk e di se sa veta do durojnë dot deri në fund, por të dy janë shumë fortë, të dy karaktere të jashtëzakonshme, domethënë. Dhe sa nisëm të mësohemi me këtë raport, u mësuan ata vetë. U mësua Ferma. Po mësohemi ne, por nuk mësohet publiku, domethënë. Pritani se është momenti i asaj përgjigjes së vështirë që unë marr nga Armina, se e kishte me merak Armina, tha si ka mundësi që me mban mend në bllokun e kaluar që më pyete mua të parën dhe jo të fundit. Ky është momenti që të kthehemi bashkë rutinës. Pyetja e fundit për ty Armina. Okej. Okay. Cili mendon se ka ende për të dhënë ferm? Në atë analizën katërsiprore që i bën personaliteteve që ata kanë si fermer dhe si karaktere. Urdhë. Po Armina. Mos më qesh. Filluam dhe mbaruam me ty.
Nuk besoj se do kem pyetje më të vështirë ndonjëherë për të përgjigjur. Jepi Armina një emër. Nuk mund të zgjedhim dot njërin nga të dy, edhe sikur të na pyesësh të treve. Mhm. Nuk mos e zgjedh Sonila. A Sonila? Nuk e zgjedh. Unë do bëj atë lëvizje taktike që bëri Enkeli. Domethënë për hir të faktit që i dua ende të dy brenda, për ta parë si zhvillohet ky raport dhe si e ndihmon bashkëtesën në ferm. Do uroja që Flori të shkonte në Aramera sepse kam bindje që do rikthehej sërish në ferm. Vetëm këtë shpresoj. Po mirë, un kam një pyetje të fundit përpara se të shkojmë në arenë. Nëse Flori rezulton si humbës i kësaj sfide, nuk e cënon atë si lojtar psikologjikisht? Jo. Jo. Përballë Valerit? Flori? Përballë Valerit? Flori. Jo, do rikthehej për revansh. Nuk e shfuqizon? Lloji, po sepse është çështje personaliteti. Flori do kthehej për revansh dhe Flori është njëri që për mua në këtë moment ka nevojë rinja 2 ditë vetëm. Po më thonë që i kemi gati. Ishte ardhur momenti. Po. Ishte ardhur momenti. Okej, po më thonë që janë gati në arenë, lidhemi me fermerët. Besi. Jemi gati për ju. Jam gati si Valerin, si Florin, i kam të dy gati. Suksese që të dyve. Suksese të dyve. Një sfidë sa sa jashtëzakonshme do jetë kjo, edhe gjithashtu edhe sa absurde, por kam përshtimin që publiku ka dashur të shohë një sfidë vërtet dhe ka dashur të shohë spektakël. Flori e gati? Po, mund të them diçka përpara? Po. Më vjen vërtet shumë keq që nuk jam në formën time më të mirë ditën e sotme për shkak edhe të këmbës, të cilën kam dëmtuar dhe jam në proces fizioterapie e sipër. Megjithatë, respektoj shumë mendimin e publikut, respektoj shumë edhe Valerin si kundërshtarin tim numër 1 fizikisht këtu brenda. Le të bëjmë një duel gentlemanësh, edhe le të fitojmë më mirë. Valer, ke diçka tjetër për të thënë ti që ta barazojmë gjithën? Nuk do doja të ishte kaq shpejt dueli me Florin sepse e doja deri në finale. Megjithatë, ndoshta shkoj si shkoj, jam shumë i lumtur që pata gjithë këtë eksperiencë me Florin. Okej. Okay. Atëherë, të dy çunave i është shpjeguar sfida se si është, po e shpjegojmë për publikun. Secili nga dy sfidantët do të rri njëri në kraun e majt dhe tjetri në kraun e djath. Në secilin prej dy krave të tyre, pas tyre ka nga tre flamuj. Tre flamuj të blu dhe tre flamuj të bardh. Në mes është një tra i cili rëshket dhe si Valeri, si Flori, do përpiqen duke shtyrë njëri tjetrin në maksimum për shkuar dhe për të marrë flamujt. Flori ka krahun e djathtë, këtej flamujt në blu, kurse Valeri ka flamujt e bardhë. Çunat e kam kuptuar sfidën, uroj që të publiku ta ketë kuptuar sfidën, se cili duhet shtyrë njëri tjetrin, kush merr flamurin e merr dhe hedh në fuqin për katse. Nga tre flamuj se cili. Jeni gati çuro? Publiku është gati. Ju të shpajs, jeni gati. Bëhuni gati të dy. Valer, futu, Flor, futu. Me rënjen, atëherë, unë do të shtyhen. Do të shtyhen që çunat janë gati. Me rënjen e kokut fillon sfida. Oh. Dora. Thank you.
Përplasje aq burrash sa ka superu edhe Darkën. Megjithatë, para se të them un vendimin, më thonë që është Agaja që do marrë vendimin. Okej, vendimi do jepet më pas. Është suspans. O, Flori, më dëgjon. Po. Je mirë? Po, mirë, le të themi. Flori s'ka mundësi të jetë mirë, ka përshtypjen se ka dëmtim, domethënë. Ka dëmtim, thua? Po, po. Flori ndjen dhimbje në këtë moment që po flasim? Pak. Se e ke majt shumë aty edhe. Pak. Kak? Duhet këtë pa tjetë një kontraktim, do më më sigur. Atëherë, kam një komunikim minutës fundin nga Agaj, do duhet që Besi më falë pak të lutëm, sepse sa po mu komunikua diçka, do të kalojmë në një hapësirë të vogël publicitare për të vlerësuar gjendjen e Florit dhe për të marrë një vendim, si kurse i tatonë saj situate. Pasi nuk a qenë me rënjën e gongut, finali nuk a qenë me rënjën e gongut, patën me sa e di unë lojën. Asë kush nuk e të rëzua, nuk i kishtë të di pinit gongë. Vjen keq. Është i pari në këtë rast, pavarësisht që çka ajo shëndeti është i pari. Kështu që më mirë marrim të kohë, le të verifikohet çfarë ka ndodhur dhe më pas. Nuk ka, ne mund të vazhdojmë normalisht, un jam gjendje të eci. Nuk ka problem fare, mos merrni pauzë për mua. Jo, nuk është çështja pauzës, Flori, por megjithatë, po, më falni. Një lloj verifikimi shëndetësor duhet bëhet, domethënë sepse dakord jam. Verifikimi i keni duhet bëj para se un të vendosësha në një sfidë. Tani, mbasi ka ndodhur e gjitha, nuk ka arsye për të verifikuar. Flori, vendosja jote në sfidë u komunikua dhe me fizioterapistin dhe na tha që nuk ka asnjë problem për ta shuar për para. Ndërsa, pozicionimi ytë për balë Valerit ishte si pasojë të televotimit publikut. Nuk po them asgjë, thjesht. Kështu që vlerësimi i gjendjes sonë shëndetësore është bërë në momentin që ti pate një shqetësim dhe unë u detyrova të të pyes patjetër se kam sy në balë dhe e pash që ti nuk je mirë. Në këto kushte do më duhet që ta ndërpres, të kalojmë në një hapësirë publicitare, të rivlerësojmë gjendjen tuaj dhe të shohim se ç'vendim mund të marrim. Publicitet, kemi pas pak.